Republikanët dhe demokratët ndërmorën hapin e parë konkret drejt miratimit të buxhetit federal të Shteteve të Bashkuara, i cili pritet të jap fund mbylljes së qeverisë, e cila ka zgjatur për 40 ditë më e gjata në historinë amerikane. Senati, me mbështetjen e disa demokratëve, votoi me 60 vota pro dhe 40 kundër për të nisur debatet mbi një buxhet të përkohshëm të propozuar nga dhoma e përfaqësuesve. Edhe pse votimi shënon një përparim politik të rëndësishëm, ai nuk i jep fund menjëherë mbylljes së qeverisë. 7 demokratë dhe një senator i pavarur votuan pro paketës, ndërsa një republikan ishte i vetmi që votoi kundër. Paketa kërkon ende miratimin nga dhoma e përfaqësuesve e kontrolluar nga republikanët përpara se të kalojë në tavolinën e presidentit Donald Trump, një proces që mund të zgjasë disa ditë. Aktualisht republikanët kanë një shumicë të ngushtë në Senat, 53 nga 100 vende, por për të kaluar votimin procedural duheshin të paktën 60 vota. Mbyllja e qeverisë amerikane nga 1 tetori ka bllokuar fondet për programet federale, ka ndërprerë trafikun ajror dhe ka prekur industri të tjera thelbësore. Ky përparim erdhi pasi ligjvënësit republikan dhe demokrat arritën një marrëveshje të përkohshme për të financuar qeverinë deri në janar të vitit të ardhshëm. Pas debateve mbi subvencionet e kujdesit shëndetësor, përfitimet ushqimore dhe shkarkimet nga puna të punonjësve federal nga administrata Trump. Ndërsa lajmi u bë i ditur, presidenti republikan u shpreh: "Duket sikur po i afrohemi shumë fundit të mbylljes." Sekretari amerikan i transportit tha të dielën se nëse mbyllja do të vazhdonte, numri i fluturimeve që aktualisht është shkurtuar me 10% do të shumëfishohej, edhe pse amerikanët po përgatiten të udhëtojnë për festën e falënderimeve në fund të këtij muaji.